Tirana, me atmosferën e Enildës, do të shkojmë në Durrës me Kloida Gjuzin, cilën e shoh të pozicionuar, kam përshtypjen në qendërja, apo jo? Kloida, të shoh pranë pemës, më thuaj pak në Durrës sa festohen Krishtlindjet. Përshëndetje Dorela, të uroj ty edhe të gjithë besimtarve në fakt ortodokse dhe të krishterë që sot festojnë lindjen e Jezu Krishtit, të artë kë një vit i mbarë për të gjithë. Në fakt, ka qenë një atmosferë festive në qytet për gjatë orëve të paraditës, kur u mbajt edhe mesha në kishën ortodokse të qytetit të Durrësit. Në fakt, pati pak minuta më parë, pikërisht këtu ku unë jam pozicionuar edhe një koncert festiv me një grup të cilët performuan përpara qytetarëve durrësak. Ka qenë në fakt një atmosferë e këndshme, besimtarët ortodoks dhe katolikë u drejtuan objekteve të kultit për kace në kishat e qytetit të Durrësit dhe më të madhe në vendosur në mes të qytetit, në qendër të qytetit dhe pasi dhan lutjet e tyre dhe shkëmbyen mesazhe për paqe dhe mbarësi për të gjithë. Kjo në fakt ishte e fundit, mesha e fundit që u mbajt gjatë orëve të paradites, pasi më herët në mbrëmjet, besimtarët katolik patën meshën e mbajtur në Virgjilje Trikrishtites, e cila pasoi në fakt u pasua edhe nga një koncert i mbajtur në bulevardin e Pidam, në rrugën tregtare të qytetit bregdetar, gjatë të mbrëmjes së djeshme. Pati të ftuar këngëtarë të ndryshëm, grupe të ndryshme muzikore, të cilat sollën kështu atë frymën e festave që qytetit bregdetar i kanë munguar të paktën për këto festa fund viti, sepse nuk kemi pasur shumë organizime për sa i takon aktiviteteve apo koncerteve festive. Gjatë mbrëmjes së djeshme, po ashtu edhe gjatë paraditës së sotme, disi kjo kompensuar me dy shfaqje të vogla të organizuara. Kloida, të lutem, na tregu disa pamje për rreth teje, të shohim pak edhe atmosferën se si është në qendër të Durrësit për të kuptuar më shumë edhe mënyrën se si po pritet atje. Merr kohën tënde që të duhet patjetër. Edhe të shohim edhe ne disa pamje nga qyteti i Durrësit atje ku është një atmosferë. Është më tepër qetësi në fakt, nuk të lët kuptohet se sot është Krishtlindje. Ne që jetojmë këtu, sheshin Liria e shohim kështu thuajse çdo ditë me qytetarët që drejtohen pikërisht në shesh për shkak sepse këtu është ka diell, është grotë edhe dorsakët vdesin për diell, kanë qejf që të shëtisin përgjatë shëtitorës tavlanë dhe sigurisht pse jo të shijojnë edhe dekoret festive. Ka pasur shumë njerëz gjatë paradites sepse e thash në skenën që ju po ndiqni në këtë pamje të drejtë për drejtë përballë pallatit kulturës pati një koncert, por me përfundimin e tij dhe njerëzit u shpërndan dikush në shtëpi për të konsumuar drekën për Krishtlindje apo dikush tjetër për të pirë apo të konsumuar një kafe përgjatë vijës bregdetare, sepse kjo është qendra e qytetit, por sigurisht që numër të lartë vizitorësh kemi apo qytetarësh kemi edhe në shëtitorën Taulantja apo edhe në rrugën apo në zonën e plazhit. Është në fakt qetë, është një situatë normale, një ditë normale në qytet, edhe vetëmja gjë që mund ta sillte shijen ishte shijen e festave, ishte pikërisht koncerti i organizuar, por edhe normalisht edhe banda e të cilët patën një performancë pak minuta përpara se të zhvillohej mesha e Krishtlindjeve në kishën e Durrësit. Mirë, Kloida, sa unë gradualisht nga Durrësi do kaloj në qytete të tjera dhe do afrohem drejt atyre qyteteve të zjarta që i festojnë shumë këtë ditë. Falenderoj shumë për gjithçka për colle dhe për pamjet dhe për informacionet.